Kemi kaluar tashmë tek pjesa e intervistës. Brenda këtij edicioni informative do të flasim për ngjarjen e ditës, për vizitën e Komisionerit Evropian për zgjerimin Stefan Füle, për tryezën e katërt të dialogut të nivelit lart mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, që merr një rëndësi tjetër, duhet thënë, pasi është edhe tryeza e parë që zhvillohet pas marrjes së statusit të kandidat nga ana e Shqipërisë. Kam të ftuar sot në studio për diskutuar për këtë, për procesin e integrimit evropian të Shqipërisë, Gledis Gjipalin, drejtor ekzekutiv të Lëvizjes Europiane Shqiptare, EMA. Përshëndetje edhe mirë se vjen. Faleminderit. Sigurisht që nuk ishte parashikuar, por jemi detyruar që ta nisim këtë bisedë me një ngjarje pak të këndshme, me një incident, duhet thënë, që ka shoqëruar tryezën e dialogut nivelit lart, ku një incident mes kryeministrit Rama edhe deputetit Partisë Demokratike Arben Ristani, i cili është përmendur më pas edhe nga komisioneri Fyle. Incidente të tilla në këndvështrimin tënd, çfarë i bëjnë imazhit të Shqipërisë edhe në sytë e Europës, e Brukselit? Sigurisht që e dëmtojnë, për fat keq nuk është se janë të parat, vazhdimisht kemi pasur të tilla ngjarje, do themi, gjatë gjithë historikut të integrimit evropian të Shqipërisë dhe sigurisht që nuk është një sinjal pozitiv që jepet tashmë komisionerit Nike, po dhe procesit të integrimit evropian, duke ditur që dialogu politik është një nga ato element kryesor që kërkohet për ecurinë e reformave për të garantuar qëndrueshmërinë e tyre dhe në moment kur tensionet politike janë kaq të forta sa shprehen edhe me ngjarje të tilla, atëherë nuk janë sigurisht një augur i mirë për vetë procesin apo për ecurinë e tij. Në fakt, në një postim në rrjetin social Twitter, komisioneri Fyle shkruan dhe sot se nuk është hera e parë që opozitat në Shqipëri ankohen, por rruga më e mirë dhe zgjidhja më e mirë është parlamentarizmi dhe jo rruga. Mos do të thotë kjo në një farë mënyre që Europa ne na e ka marrë dorën me këtë pjesën e sjelljes politike? Po sigurisht edhe ata kanë mësuar në sjelljen me partnerët të shqiptar, pra të vendit tonë, por do thosha që është një qëndrim konsekuent i komisionerit Fyle, i cili vazhdimisht, jo vetëm ai në fakt, por veçanërisht ai ka shprehur gjithnjë idenë që do duhet në institucionet ballafaqohen forcat politike aty është vendi tyre. Pra dhe po të kemi parasysh dhe para disa viteve, kur ishte opozita atëshme, e cila nuk shkonte në parlament për një sër arsyesh, përsëri kërkohej që të ballafaqoheshin aty, aty ishte arena më e mirë për të ballafaquar mendimet. Dhe është, do thosha, një sinjal i cili sigurisht do vazhdoj të përsërit edhe në të ardhme, sa do herë që ne të kemi të tilla situata ku të rreqen nga institucionet, kur dihet që deputetët e një vendi janë zgjedhur pikërisht për të qenë aty dhe për të luajtur rolin e tyre, sidomos opozita, e cila ka më pak mjete në dispozicion se çka qeveria, pra majoranca, është në një farë mënyrë arena më kryesore ku mund të debatohen çështjet politike të vendit apo edhe ecuria e reformave. Anë tjetër e rëndësishme që është theksuar vazhdimisht nga Komisioni Evropian është dhe kontrolli i procesit integrimit evropian nga parlamenti, pra në për komisione, në për struktura të ndryshme, ku gjenden parlamentarët, ligjet që miratohen në komisione, që kalohen, diskutohen dhe miratohen pastaj. Apo dhe instancat e përbashkëta, strukturat e përbashkëta Shqipëri, Bashkimi Evropian, ku përsëri do rikujtoja që ne disa herë nuk kemi arritur për të miratuar një rezolut përbashkët, vetëm për faktin se pala shqiptare kishte mos përputhje me njëra tjetrën, jo pala shqiptare me Komisionin Evropian, me Parlamentin Evropian, por brenda palës shqiptare, gjë që është e rrallë për të thënë që nuk ka ndodhur asnjëherë tjetër, vetëm në rastin e Shqipërisë. Dhe gjithë elementë janë negativ në procesin e integrimit evropian. Çfarë sjell ky lloj polarizimi? Duket sikur komisioneri Fyle e mori detyrën me këtë klim të polarizuar të Shqipërisë, u zhvillua edhe darka e famshme e krokodilit, atëherë tentativë për një lloj ndërmjetësimi të palëve dhe përsëri po e lë detyrën po largohet me këtë klim pothuajse të njëjtë polarizuar. Nuk, jo aq negative do thosha, pasi në atë kohë bëj fjalë pas ngjarjeve të 21 janarit, kur situata ishte shumë e rëndë, me tensionuar, por ndërkohë që një situatë tillë, në fakt nuk është e shera parë që e shohim. Në vazhdimisht opozita në Shqipëri ka
ka qenë agresive, kjo dhe për natyrën e klimës politike në Shqipëri, ku opozita në përgjithësi perceptohet si një si duhet jetë shumë agresive për të rezistuar presionit që vjen nga forca që ka pushtetin. Për këtë arsye do thosha që do vazhdoj për fat keq dhe disa kohë që të shohim të tilla situata. Ndonse mendimin tim personal nuk ka funksionuar një sjellje e tillë e opozitës në të gjitha periudhat kohore të këtij 20 vjeçari me më shumë tranzicion të Shqipërisë. Dhe të gjitha forcat e kanë provuar jo nga një herë, po nga dy herë do thosha, dhe bojkotin, mos pjesëmarrjen. Dhe në asnjë prej këtyre rasteve nuk ka funksionuar, nuk ka pas një fitore politike nga largimi nga institucionet. E qartë, në këndvështrimin tënd zgledis që ndjek nga afër, lëvizjet edhe zhvillimet përse i përket edhe plotësimit, 5 prioriteteve të vënda tashmë nga Bashkimi Evropian për çeljen e negociatave, ku ndodhet aktualisht Shqipëria, ndërsa dihet që në mes tetor publikohet edhe progres raporti i radhës për vendin tonë dhe për vendet e tjera, aspirante? Po, në fakt, ka akoma rrugë për të bërë Shqipëria, sepse po të shohim dhe rezultatet që nga marja statusit vëndit kandidat, apo dhe deklaratat e zyrtarve më të lartë, u shprej që do të duhet një farë kohë për të bërë hapin i cili dhe thosha është dhe më i rëndësishëm se ai i marja së statusit vëndit kandidat, sepse është procesi fillon vërtet kur fillon negociatat, dhe u përmend që do të duhet kohë. Kemi të 5 fushat që do thoja janë një përmbledhje e 12 prioriteteve të më parshme, të atyre që një pjesë e mirë u plotësua, ajo masa kritike që komisioneri Fylle përmendi për marrjen e statusit, por pjesa tjetër, pjesa do thosha akoma më e vështirë, është ende për të plotësuar. Lufta kundër krimit organizuar, korrupsionit, është një luftë e cila ka pas rezultate pozitive kohët e fundit, por nuk mund të bindim partnerët tanë ndërkombëtar për një periudhë kaq të shkurtër. Do duhet që tregohet vendosmëri dhe qëndrueshmëri në ndërmarrjen e të tilla reformave, të cilat nuk bëhen brenda ditës dhe forcimi institucioneve nuk tregohet as me një gest, as me një ligj të miratuar, por do duhet në vazhdimsi të shihet se si funksionojnë këto institucione që janë kryesore për luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, jo vetëm gjyqësori, por ekzekutivi, apo dhe presidentit, nga janë disa institucionet cilat ka një rol të rëndësishëm. Ti përmendë gjyqësorin, por gjyqësori është një nga institucionet, le të themi, ku qytetarët shqiptar janë më skeptik, edhe është një nga institucionet që në sondazhe rezulton më i korruptuari në Shqipëri, është një nga institucionet që flitet shumë për të, është paralajmëruar reforma në drejtësi, por sa e mundur është kjo reformë pa pjesëmarrjen aktive të opozitës? Në fakt, mos pjesëmarrja e opozitës sigurisht që e dëmton, në përgjithësi dëmton çdo reformë për sa i përket qëndrueshmërisë së tyre, reforma që kanë një shtrirje gjatë kohore. Por gjithsesi do thosha që kjo majorancë ka më të lehtë punën për shkak të numrave që ka, shumicë cilësuar që ka vite që në Shqipëri nuk vinte një majorancë e tillë me një shumicë cilësuar. Gjë që e bën më të lehtë ndërmarrjen e tilla reformave dhe pa arritur një kompromis. Sigurisht më pas do të duhej të shihej se cila është cilësia e tyre dhe edhe implementimi në fund të fundit, sepse do zgjasim në këtë pjesë e implementimit. Sigurisht, por pjesa më e rëndësishme është vullneti për të ndryshuar, për të vënë dorë mbi këtë pjesë të pushtetit e cila duhet thënë që ka një pavarësi në një nivel të caktuar, që është dhe e vështirë për ndërmarrë të tilla reforma, për ndërmarrë reforma pa ndërhyrë, pa cënuar pavarësinë, po njëjtën kohë duke siguruar që dhe gjyqësori të ketë integritet, por të ketë përgjegjshmëri për ndërmarrjen e reformave për të vetë pastrimit të tyre, dhe për të rritur standardet e vendimeve të tyre. Për fat keq, kjo nuk ka ndodhur. Në vitet e fundit kemi parë më shumë një reagim gjithmonë në mbrojtje dhe refraktar të gjyqësorit, pa pasur, mund të themi, mundësinë apo hapësirat për një analizë dhe për një vetë pastrim apo vetë korrigjim që mund të vinte brenda sistemit. Dhe në të tilla kushte,
shpesh dhe nevoja për të për ndërhyrë nga jashtë ti, por gjithmonë kjo ndërhyrje mbar të rrezikun e vetëcënimit të pavarësisë apo të ndërthurjes midis pushteteve të cilat kushtetuta përpiqet ti mbajë të ndara. Ti si i përkthen, si lexon mesazhet e dhëna sot në vizitën e fundit si komisioner i zgjerimit të Stefan Fyles në Tiranë dhe si e parashikon ecurinë mteshme të zgjerimit, duke qenë se tashmë do të ndryshojë emërtimi dhe ndoshta edhe fokusi i Komisionit Evropian për sa i përket zgjerimit. Si vizitën e fundit komisionerit Fyle e shof si e përmendat pak më parë në koherencë me gjithë qëndrimet e tij, vazhdimisht qëndrimet e Komisionit Evropian, për sa i përket reformave, perspektivës dhe situatës politike në Shqipëri. Procesi është i hapur, vërtet me Komisionin e ri tashmë kemi një ridimensionim të rolit të drejtorisë përgjithshme të komisionerit për zgjerimin, ku zgjerimi del në një plan të dytë tashmë dhe në plan të parë dalin politikat e fqinjësisë dhe po të them më specifikisht situata në Ukrainë ka bërë që një që cilëli dhe një vëmendje më të madhe ndaj politikës së fqinjësisë. Dhe zgjerimi, siç u përmend dhe nga presidenti i Komisionit Evropian i ardhshëm, Juncker, do të jetë në një pauzë, kuptimin që nuk do kemi zgjerim gjatë këtij 5-vjeçari, por pauza ka të bëjë me hyrjen e antarëve të rinj, ndërkohë që procesi do të vazhdojë njësoj si më parë. Perspektiva është e njëjtë, instrumentat janë të njëjtë, kontrolli është i njëjtë. Po qofim thjesht ndimën financiare IPA e cila është programuar për vitet 2014-2020, nuk ka në një ndryshim, pra tregon vazhdimësin që reformat do duhet të hecin, do ketë një profil më të ullët publik, mund themi, procesi zgjerimit, dhe kjo vjen dhe si pasoj e zërave gjithnjë në rritje brënda vëndeve antare, cilat e shofim gjithnjë më shumë e skepticizm zgjerimin me antarë të rinjë. Për këtë arsye dhe komisioni e po përpiqet mbaj një profil më të ullët ndaj në vendet antare, por nga ana teknike procesi nuk ndryshon. Do të çfarë pritet sjell në përgjithësi tek qytetarët e vendeve aspirante, të qytetarët shqiptar konkretisht një gjë e tillë. Jo, për sa i përket qytetarëve të vendeve që aspirojnë, Shqipëria, gjithë vendet e Ballkanit, Turqia është një përjashtim, sepse ka një problematik më ndryshme. Po, a pritet të sjell një lloj uljeje të përqindjes së qytetarëve që duan të jenë pjesë e Unionit? Kjo lloj politike e Bashkimit Evropian. Do të shohim, është e vërtetë që ka diskutime mbi këtë çështje dhe që mund të reflektohet dhe me një zbehje të entuziazmit, kjo lidhur dhe me lodhje nga reforma të vendeve, e cila synojnë të ndarëson që kanë shumë vite, por ecin nga dalë drejt procesin të integrimi, dhe kjo si edhe një lodhje të publikut, në mbështetje ndaj këti procesi. Po gjithsesi ngelet për të parë. Vëmendja do të vazhdoj të jetë në gjitha këto vende që përmenda fondet e Bashkimit Evropian, që është nga elementet më të rëndësishëm dhe që vlerësohet gjithmonë, do të vazhdoj e njëjtë si që ka qenë dhe më parë. Ka ndryshime përsa i përket instrumentave për të rritur efektshmërinë e tyre, por procesi do të vazhdoj të jetë i njëjtë. Kishte një frikë më parë që përmendej se nuk do kishte fare komisioner për zgjerimin, që do të ishte u përfolt pak të media korrupsion. Nuk ndodhi dhe ishte gjithsesi një sinjal pozitiv që përsëri do të kemi komisioner për zgjerimin dhe kjo më shumë lidhej edhe me çështjet e brendshme të Komisionit Evropian, që nëse do të rrezikonte ta nxirrte procesin nga shinat, nëse do të hiqej fare si post i bie që kush do të merre pastaj. Mund ta rrezikonte në të ardhmen, le të themi, sepse pjesa teknike njësoj do të vazhdonte të punonte, por profili më i ulët do bënte që do vështirësonte edhe punën e tyre. Prandaj është një zgjedhje shumë e mirë që pati një rishikim të prioriteteve përsa i përket çështjes së fqinjësive dhe zgjerimit, pra në rolin parësor që marrin tashmë çështjet e fqinjësisë, për vetë krizat me rëndësi të madhe për Europën që po shohim në Ukrainë, por paralelisht duke ecur me aspekt në nivel më teknik me procesin e zgjerimit. Po të kujtojmë, po të shohim pak muaj, ose pak a shumë rreth një vit më parë, kur diskutoj për statusin e vendit kandidat Shqipërisë,
Në vende ndryshme, edhe kryesisht Britania e Madhe, në Holland dhe disa vende tjera nordike, pati një debat të brendshëm, veçanërisht mediatik, mediat e nxitën më shumë, ku thuaj miliona shqiptar do vinë të marrin vendet e punës, më shumë për vendet e punës dhe azili u përmend. Ndërkohë që nuk janë frika të pavërtetuara, sepse shqiptarët që të hynë në tregun e punës të Bashkimit Evropian apo të Britanisë do duhen vetëm pas antarësimit edhe një periudhe transitore që vendoset deri në 7 vjet mbas antarësimit. Pra është shumë vite, është pak të një dekadë larg kërcënimi i punonjësve shqiptar, por mediat e nxitën kjo në kuadër të debateve të brendshme. Po ndoshta Rumania dhe Bulgaria mund të kenë ndikuar te kjo pjesë. Nuk kanë dhënë një shembull të mirë të dy shtete dhe pastaj jo vetëm Rumania, Bulgaria dhe vende tjera, Polonia, vende tjera të lindjes, duke kanë ndikuar për krijimin e këtij imazhi. Por ajo që do thosha ose vendet debati publik i brendshëm shpesh nxitet nga fakte të tilla që nuk janë të vërteta apo që stimulohen për të nxitur debate të tjera dhe në këtë mes bien viktim vende të vogla si Shqipëria, cilat nuk kanë atë fuqi, për fat keq kanë dhe imazhin jo aq të mirë për dhe për çështje të ndryshme, për të ndërhyrë dhe për të thënë të vërtetat se si qëndron situata, se çfarë kërcënimi përbën kjo krau i punës shqiptar për këto vende që nuk ka asnjë ndikim apo ekonomia shqiptare që apo dhe gjithë Ballkani do të thosha nuk ka asnjë ndikim në gjithë ekonominë e vendeve e 28-së të Bashkimit Evropian. Prandaj është dhe një zgjedhje politike për të dhënë një profil më të ulët, më shumë për të qetësuar debatin që shpesh ndizej në vendet anëtare, sesa për të prekur procesin e integrimit dhe të zgjerimit, sidomos për sa i përket Ballkanit Perëndimor, sepse e përmendën njëherë Turqia ka një tjetër diskutim. Është qartë, edhe një pyetje të fundit, Gledis, nuk kemi shumë kohë në garën, nëse do ta cilësonim garë mes vendeve tjera të Ballkanit Perëndimor, Mali, Zi, Maqedonia, Serbia, Bosnia, ku ndodhet Shqipëria në këtë vështrimin tonë? Tashmë më marrën në statusin e vendit kandidat. Shqipëria është bashkë me Malin e Zi dhe Serbinë. Në ato vende pra dhe Maqedoninë që kanë statusin e vendit kandidat, sigurisht janë më përpara, Mali i Zi është pak më përpara, gjithashtu dhe Serbia sa i takon negociatave, por janë një distancë të madhe, do thosha. Shifet pra një përvijim, do thosha, në dy bloqe tashmë, vendet cilat janë më afër, ku futet dhe Shqipëria dhe vendet cilat janë më largë, si Bosnia, Kosova, cilat kanë probleme specifika të tjera, Kosova që nuk është njohur nga pesë shtetet e Unionit dhe Bosnia me problemet e veta etnike. Dhe gjithashtu dhe Maqedonia që mund të themi që është problemi direkt tani një rast më hibrid, po themi sepse vazhdon të bllokohet për shkak të çështjes së emrit, po ndërkohë dhe reforma demokratike në atë vend do thoshe që kanë ngecur. Dhe kjo gjithashtu përbën dhe një problem për vet procesin e zgjerimit, se si do vazhdoj të ecim në reformat, apo do të ngecë edhe do përbëj vetëm justifikim çështja e emrit. Por gjithsesi, puna është përpara, dhe thosha, negociatat janë shumë të rëndësishme që të hapen, dhe atëherë do shohim dhe në kapitull njëri pas tjetrit se vërtet ku jemi dhe sa shpejt mund të ecim në këtë proces. Gledis, të falenderoj për këtë bisedë. Ju falenderoj shumë. Isha me Gledis Gjepalin nga Lëvizja Europiane Shqiptare, diskutuam për vizitën e Komisionerit Europian për zgjerimin, Komisionerit në largim tashmë Stefan Fylle në Tiranë, për mesazhet që përcollën për procesin e integrimit europian të Shqipërisë. Unë ju falenderoj shikues nderuar për vëmendjen, ju kujtoj se duhet vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona, pas pak do të jetë edicioni i radhës informativ në orën 17:00 bashkëndajmi këtu.